Paraditën e sotme u vugur themeli për qendrën e re të mjekësisë familjare në kryqëzimin e rrugën Driton Islami dhe Bedri Aslani. Ky projekt është bashkëfinancim i komunës dhe Ministrisë së Shëndetësisë dhe ka vlerën e mbi 2 milion eurove. I pari i kësaj të fundit, Alben Vitia, ka thënë se qytetarët e Ferizajt e meritojnë trajtimin e dinitetshëm dhe ky objekt do të shërbejë më së miri për të ofruar shërbime shëndetësore për qytetarët e këtushëm. Qytetarët e Ferizajt më në fund po marrin ato që e meritojnë. Jemi të bindur dhe nga takimet e para që po mduket kanë qenë të parat nga komunat me komunën e Ferizajt, kemi qenë të vetëdijshëm se qytetarëve të Ferizajt ju mungojnë infrastruktura adekuate shëndetësore, qoftë në aspektin e mjekësisë primare, si që është qendra kryesore e mjekësisë familjare, qoftë në aspektin sekundar, që është spitali i përgjithshëm në Ferizaj. Jam shumë i lumtur që pas një ngërçi më herët me mirëkuptimin në një anë të kryetarit dhe me një bashkëpunim jashtëzakonisht korrekt që kemi pas gjatë këtyre muajve, ky ngërç u zgjidh dhe sot në një ditë prapo e përsëris bukur si kjo, po e vëjmë burë themelin e një prej institucioneve kryesore për shëndetësinë në komunën e Ferizaj. Vitia me këtë rast përmendi edhe spitalin për të cilin tha se do të merë epilog në vitin 2026. Është bërë plani veprimit për ndërtimin e spitalit, si pas këti planit veprimit, vitin 2026 do të gjej qytetin e Ferizajt me një spital, po ashtu që do tjetë nga spitalet më modern në gjithë Republikën e Kosovës, dhe jam shumë i lumtur që më në fund qytetarët e Ferizajt po marrin atë që e kanë merituar. Ndërsa, kryetari Ferizajt Agim Aliu ka thënë se ky objekt ka rëndësi të veçantë për shkak të zonës e infrastrukturës me afro 5.000 metra katror, hapësir kjo që gjithë përfshin të gjitha shërbimet. E veçanta e ditës është se ne punisim një projekt të rëndësisë veçantë infrastrukturore për shëndetësinë primare ferizajse, pra ndërtimin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në një zonë të rëndësisë veçantë për Ferizajin, e cila dhe ishte në kuadër të planit zhvillimor komunal e planifikuar që të niste më këtu, dhe ne sot e bëm këta për të nisur pra një objekt të rëndësisë veçantë çfarë është qendra kryesore mjekësisë familjare. Është një projekt i përbashkët së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë në vlerën prej 2 milion e gjysmë euro, por ajo që ofron mbi të gjitha është hapësira që ka gjithë përfshirje të gjitha shërbimeve që do të jenë të akomoduara në kuadër të këtij objekti. Është trefishi i hapësirës nga objekti i vjetër i qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Në fakt është mbi trefishin e hapësirës, zoti ministër, në është afro 5.000 metra katror që do t'i ketë objekti i ri i qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Të pranishëm në këtë gurë themel ishin shumë doajen të mjekësisë ferizajase, përfshirë edhe gjenerata të reja të këtij profesioni.